Emisioni i raport në Rai 3 hapi atë vit që ndryshon narrativën e një debati të përmasave planetare, migracioni. Mediat e tjera të fuqisë së shtatë në botë, ato italiane po e ndjekin në këtë kohë, por kur këto mediat marrin në dorë, nuk dorëzohen, nuk bëjnë pakte ose marrëveshje në emër të vlerave të Perëndimit. Një nga këto fakte në këtë orë është kjo shifër në këtë foto, që vjen nga arkiva e Ministrisë së Brendshme italiane. Ka një shifër 46.23 euro maksimumi dhe një shifër tjetër, atë të 38.03 euro që është minimumi. Kjo është kuota që i kushton shtetit italian një emigrant çdo ditë, pra 46.23 euro çdo ditë. Vazhdojmë dhe ndjekim këtë argument. Në një muaj vetëm një person kushton mbi 1000 euro, e rrumbullakosa shifrën për të mos krijuar panik. Kjo është fatura e vitit 2020 për gjitha prefekturat e Italisë. Mos kaloni këtë shifër shpenzimi, pra atë të 1000 euro në muaj për një person. Sot, në datë 5 qershor 2024, kjo shifër për në gjatër e shëngjin ka rritur 5000 euro për person. Po, e dëgjuat shumë mirë, 5000 euro. Për 72 orë nga sot votohet në Itali, votohet në Europë. Spektakli elektoral do të kalojë. Italia do të fiksojë këtë shifër 5000 euro për person, me ndihmën e qeverisë shqiptare. Pra pyetja e madhe është kjo: çka ka gjatë më shumë se bari? Çfarë ka më shumë shëngjini se ankona? 5 herë më shumë për çfarë? Sa do të arrijë kjo shifër kur shteti italian në Itali, një emigrant i kushton 12000 euro në vit dhe në territorin italian në gjatë 60000 euro, janë 36000 në një vit. Hot spot, Albania.